Shumë falem Djerina dhe kjo është Blokonomi. Sot jemi podcasti numër 9 të kësaj iniciative dhe nëse mund themi, ky është edhe podcasti i parë i vitit 2024, kështu që unë do doja ta nisim këtë sipas të podcasteve për këtë vit me një sipërmarrës i cili e ka shumë heterogjen rrugtimin e tij, e ka ndarë jetën midis Shqipërisë dhe Italisë, kështu që kam kënaqësinë të kem sot në podcast Marius Cela, i cili është themelues i Orionis Real Estate. Përshëndetje Marius dhe faleminderit që pranove ftesën. Përshëndetje Blerina, është kënaqësi. E gjitha imja. Unë nuk do të bëj pyetjen që kam mendimin ta kanë bërë shumë shpesh që si vendoset të kthehesh në Shqipëri, ndërkohë që ke bërë pjesën më të jetës tënde, pjesën më të madhe të jetës tënde profesionale në Itali, po do e zbulojmë gjatë kohës vendimin sepse ti u ktheve në Shqipëri. E pyeta ime e parë shkon në lidhje me rrugtimin tënd në sipërmarrje. Si ndodhi? Ishte thjesht një udhëm që u ndez te koka që shikoj unë do i futem rrugës së sipërmarrjes apo ke punuar për dikë tjetër 95 më përpara para se të vije këtu ku je tani? Jo, nuk kam punuar për ndonjë tjetër. Do të thënë, rrugtimi im nis përpara se me marrë studimet ke Politecnico Torinos, ku u marrova studimet për arkitekturë dhe inxhinieri. Direkt menova me hap një firmën time, edhe për me lidh ato dy tipologji të punës, thash po hap një firmë ndërtimi të vogël, edhe shtoj eksperiencë për pjesën arkitektonike, edhe na aty fillova me një firmë themi të vogël që ishte Cela Edil, bashkova emrin me edilicën mbi emrin edhe na aty fillova. Që ta bilancojsha dhe të jepsha më shumë të jepsha më shumë klientëve, thash po hap edhe një firmë për pjesën arkitektonike që ti bilancoj edhe të përdor edhe firmën arkitekturës edhe ndërtimit. Kështu që i jepsha konsulencën për shembull për projektimin falas, edhe ndërkohë ato të përdorshin firmën time për me bëhet e restrukturimin. Na aty pasaj fillum, ngrejt firma, fillum me punu edhe për firma të mëdha si Fiat, grupi Fiat, Autogrill, edhe nga aty fillum edhe me punu në mënyrë ndërkombëtare, se u zhmallum në mënyrë organike. Fillum me punu në Marok, kemi bë punë, edhe në Austri. Aty në Austri, fal njoftjeve networking, sepse fillon hapet sa më shumë feta të njoftjeve. Njofta atë që u bë ortaku im për Orionis e parë, ishte një burr nga Principate Monakos. Me këtë ikëm në Monako, bashkë themelum Orionis Monte Carlo, që ishte një firmë, themi për konsulencë, është aktualisht, ekziston aktualisht dhe bën konsulencë po arkitektonike, po edhe import-export me këto materialet e arredimit edhe të ndërtimeve. Duke u zmallua koha më shumë, unë mylla firmat italiane, vazhdova, u fokusova vetëm kë Orionis Monte Carlo, aty morëm një projekt shumë të rëndësishëm në Dubai. Një projektim bashkë me arkitektët të tjerë, ndërkombëtar edhe një nga Vienna, në Dubai ke Palma Jumeirah, ishte një projekt me nom villa shumë luksoze, edhe aty themelova Orionis Dubai. Kështu që arritëm këtë dy Orionis, ishe viti 2016-2017. Në atë moment, thash, unë kam qef me hecë me konte mija, se ortaku im ishte i vjetër, themi, kishte 70 vjeç. Edhe i thash, do të blej kuotët të tuja, se du me vazhdu me konte mija. Kështu që në atë herë, Orionis Monte Carlo, Orionis Dubai, u bo 100% të mija. Gjithmonë kam pas dëshirën me u kthy, me thënë të drejtën, ke vendlindja, që është Durrësi. Në 2022-shin, çdo vit visha në Durrës, për me bë ato pushimet, thash, erdhi momenti. Në atë moment, thash, themeloj. Edhe themelova Orionis Albania, që është e tretë të grupit Orionis, që është një kompani real estate, me studio projektimi arkitekturor, kështu që ti jap edhe aty 360 gradë konsulencën maksimumi klientëve. Edhe themi tash e filluam me këtë kthesën edhe atje duke investuar ke vini. Do me thënë, Orionis kanë lindur në Itali, De Në Carlo. Principatën e Monakos, në Dubai edhe i treti është në Shqipëri. Sa të përbashkët kanë këto të treja me njëra tjetërën si industri? Do me thënë, flasim për real estate-in, në të shkosh në tregje ka shtë ndajës që është e i Dubai, më korrigjo nëse kam perceptimin e gabuar, apo edhe të paset vendosë të shorë shiko, ka një potencial në durës që
ndoshta mund t'jetë treg. Po, potenciali, atëherë, themi, janë tregët të, totalisht të ndryshëm, se, për shembull, në Monte Carlo unë punoj me një klientel shumë strikt, dhe më thonë, pak veta, pak e sakt, dhe më thonë, i rimrapa në aja këtë zeta klientëve. Dubai ndodhi për një rastësi, me thënë të drejtën, se ndodhi kjo projektimi të këtyre vilave. Kurse Shqipëria, them se më dha një frymëzim që s'kisha pas përpara. Shoh me shumë pozitivitet të ardhmen të Shqipërisë, të qytetit tim Durrësit, sidomos. Edhe në këto 5 vite, 10 vitet që do vinë, them që do jemi gjithmonë duke hec lart e malart. Më pëlqen mënyra se si e shikon qytetin e Durrësit. Unë do doja ti kthesha pak rrugëtimit jo të shkurtër në sipërmarrje, pavarësisht vendit në cilin ti ke operuar. Ka pasur një person që ka lënë gjurmë në rrugëtimin tënd? Pra, nëse me ose pa këshillat e tij, ti nuk do kishe Orionis apo nuk do kishe këtë rrugëtim në jetë profesionale. Edhe nëse po, do e vlerësonim nëse tregoj rrethanat apo individin, ndasa të dëshirosh. Sigurisht është baba im. Domethënë, përveç se ka frymëzuar, domethënë, më ka mbështet në gjithë shëltat e mia, në universiteti edhe te pjesat si përmarës, ka bërë çdo gjë me sakrificat të mëdha për ato gjëna që kam dashur me kriju unë, edhe pse unë jam një menje, themi, shumë, nëjëherë fluturoj shumë, si thuhet në Shqipëri, edhe babi, edhe më lente me fluturu, edhe më binte me komët në tokë. Kështu që ajo përplasja me disë dy realitetve të një personi që ka eksperiencë, baba im, edhe si unë që kam kërku gjithmonë me fluturu sa më lartë, që përplasja ka gjetë atë ekuilibrin edhe më ka ndihmu shumë ke, si përmarës, të gjithë gjëna që kam bërë. Edhe në këtë rrugëtimin tënd, se jam shumë sikur që ka qenë maraton, maraton goxha e losme dhe vazhdon të jetë dhe ka përqyen akoma deri në momentin që ke zgjedhur të punosh 24/7, siç është edhe shpreha e orarit të një supermarketi. Ka në një formë se ti e ke problem vetëm tënde në mënyrë të tillë që të karikosh mjaftueshëm energji për të vazhduar me challenge-in e radhës? Po, atëherë, me që unë punoj në disa vende të botës, edhe kështu që jam normalisht jashtë edhe larg nga familja, nga natë afërmit të mi, kur arrit një objektiv dhe e fitoj, themi, lumturia ma e madhe për mua është me okthy edhe me egzu këte objektivin që arritëm bashkë me familjen time e me fidanzatën time edhe me kalu kohën bashkë si me marë, dhe më thonë ultime, si për shumë dhe njësim jetë të ashti, po edhe në përspa. Kështu që menoj se i motto latino mens sana in corpore sano është perfect. Më pëlqen shumë motoja. Do doja t'i kthehesha pak më shumë edhe shërbimet që ofron Orionis Durrës apo edhe nëse dëshiron të shpjegosh edhe për të gjithë të tjera më mirë akoma. Kush janë shërbimet, target grupi, çfarë ofron, çfarë lloj konsulence, prona që ju keni në varësi, kush është tipologjia më ka shumë dhe e klientit me të cilët ju aktualisht punoni? Po, ne kemi një zyrë aktualisht që është në Durrës. Edhe klientela jonë është mikse. Kemi shumë klientat të huj, falë gjuhës që unë njofë shumë mirë pjesës italiane edhe kulturës italiane. Janë shumë klienta italianë që vinë nga Italia për me investu, jo vetëm për me investu, po edhe me u shpërngul në Shqipëri, si për pensionistët italianë. Kam klientel me fash moshore, dhe më thonë, natë shumë të ri, deri shumë të vjetër, edhe konsulenca ime është maksimale se kërkojmë i dhanë klientve një eksperiencë të ndryshme. Duke pas një kulturë ndryshe se e mërrit në Itali, e shoh që konsulenca ime është çik ndryshe, edhe japim, do të thonë, jo vetëm për pjesën e real estate, kështu që për zgjedhjen zgjedhjet më të rëndësishme që është pasuria patundshme. Po edhe konsulenca të pjesës interior, kështu që vjen një investitor, shef një shtëpi, magari interior, pjesat e interior nuk i pëlqen, kërkoj me rregullu, i ngren vlerën shtëpisë, e vjen prapë në mërkat edhe shesim prapë. Kështu që janë
të ndryshme. Jemi duke bashkunu edhe për muhabetin e partit, ja pse për të thojësha të dursit që po rritet, se kam pas kontaktet që në Dubai me këte bot arabe që është duke investu këtë vendion. Janë e qik pik delikate më u trajtu në Shqipëri, se shumë veta besojnë se jo, shumë veta besojnë se po, është pozitiviteti im që thënë, çdo gjë është një gjë plus për popullin shqiptar, për qytetin e Durrësit, për gjithë pjesën e Ballkanit. Po realizuaj projekt. Si e shikon të ardhmen e real estate-it në qytetin e Durrësit? E shof për mu, unë e shof shumë mirë. Dhe më thanë, ideja ime është që real estate-i është në një moment që është duke u regullu, se filloj në një mënyrë kaotike, kështu që pa eksperiencë, njerëz, dhe më thonë, si çdo punë, kur fillon në fillim, që nuk ka eksperiencën, nuk ka pjesën e shkollimit edhe, edhe të trajtimit të klientit, edhe bazët ligjore, shqyrë tje në viti 2022 me ligjin 9, u licensun, u zollë që të licensoj si në agjensit imobiljare që t'i ipet, dhe më thonë, një drejtim edhe kësaj pune, pse është një punë që duhet të ketë një drejtim edhe një shkollim. Them që gradualisht jemi duke hik në rrugë themi europiane për cilësin. E kam dëgjuar shpesh që Tirana super i preferuar shumë, jo vetëm nga shqiptarët, por edhe nga të huajt. Edhe ndërkohë që legjendat urbane që rakullojnë që zonat pregjetare janë zonat e shumë shpejt do të pushtohen nga blerës të huaj dhe nga blerës shqiptar. Ti e përmend pakun përpara të faktin që në Durrës të paktën ka shumë blerës të huaj, siç është rasti i italianëve. Pesë vjeçari arshëm për ty, domethënë do të mbizetroj akoma blerësit italian apo shikon një divergjencë akoma më ndryshe të nacionalitetit ose të komësisht të personave që do vendosin të blejnë dhe të investohen në qytetin e Durrësit? Unë besoj se do ketë një diversitet total të nacionalitetëve që do fillojmë të investojmë. Aktualisht kemi italianët, ok, kemi Republika Çeka, bielorusët, ukrainët, rusë që janë duke investu. Sigurisht menoj që gjithë kjo gjë do jetë një plus për qytetin bregdetar, se kërkesa është për investim në këto qytete, se kush i trajton me Airbnb, kush me Booking, edhe kush për me Exu, si shtëpi të dytë ta edhe. Po, e vërtet, investim. Ne na pëlqen shumë të flasim për dështimet. Mos më thuaj që nuk ka pasur në këtë rrugtimin ton, se jam shumë e sigurt me kaj shumë ups and down, diku ka qenë një pikë që ke thënë shikon. Kjo ishte ose një leksion i mësuar, ose një gjë që unë s'do përsëris më në jetën time. Ndaj me ne dështimin tënd të fundit dhe dështimin tënd më të madh. Dështim më të madh, me thënë të drejtën, deri tashti nuk kam pas një dështim të madh, po them që kam pas shumë dështime të vogla. Se, si thë ti, besoj se kjo pjesa të dështimit bën pjesë të natyrës të një supermarketit. Po nuk patë dështime, e duke gabuar në gjë. Edhe gjë më rëndësishme them është bjen 100 herë, ngresh 100 herë, po ngresh me një bagazh shumë më të madh eksperiencë, edhe me një forcë më të madhe me kriju. Se eksperienca, do të thonë, suksesi im aktual, unë për mua është edhe kjo pjesa të rezultatit të këtyne dështimeve që kam pas në më përpara. Kështu që pa dështim nuk është suksese. Ok, mirë, do kthehem pak më vonë për sërit e dështimet, mos mendo se të shpëtosh paq pa ndarë në një gjë me ne sot. Marius, kush janë planet e tua të ardhshme për Orionis apo edhe për jetën tënde profesionale? Shikon në horizont ndonjë diversifikim portofoli për të investuar për diçka tjetër, si në Shqipëri, në Durrës, në qytet tjetër apo edhe ndonjë shtet tjetër? Aktualisht unë jam duke kriju një fokus, themi më të madh ke kjo Orionis Albania Real Estate. Kështu që duke qenë e fundit, është si një kalamon, do të më jeni ti çik më shumë mrapa, që ta rrisësh, që t'i japësh imazhin tat. Edhe e imagjinoj këtë pjesën e Orionis, tash është një zyrë vogël. Po një tnesme imagjinoj më shumë zyra të ndame në gjithë Shqipërinë. Po kam një objektiv që Orionis Albania, ajo zyra të Durrësit,
të ketë një diversifikim nga zyrat e tjera. Duke të bëhet zyra të real estate, të luxury real estate, numero një të Durrësit. Kjo është objektivi im. Dhe, kur thua luxury, referohesh pak të shërbimi që do të ofrohet, të llojit të pronave që ti do të kesh në pronë? Edhe të llojit të ofertës. Është industri shumë e vështirë. Në më thanë, më duket shumë, shumë industri e vështirë dhe good luck on that, jam shumë e sigur që do t'ja dalësh. Unë shofë që biblioteka e vetë mbrapa që ngërë ka plot me libra. Dhe, ne na pëlqen shumë të flasim për libra, sepse sa gjëra dhe mund të mësojmë nga të tjerët, apo edhe mund të hapim horizonte të reja. Ka në një libër që ka lënë gjurëm të ky, si që ka lënë mentorët po ashtu? Nuk ka një libër që më ka lënë një gjurëm, po disa libra, do më thanë, libra për mu janë një gjo që më stakon e qik nga bota e problemeve të firmave, dhe kështu që futës në një bot tjetër. Them që ka libra të ndryshëm që një si primarës duhet të lexoj. Për shembullin tim, themi një libër shumë famozu që është ai Rich Dad Poor Dad, flasim për bestseller, po për mu, ato që të japin as shumë ata e frymëzimin, janë libra që trajtojnë biografin të si përmarzëve, që janë ato që do të marrë si pikë di riferimento. Kështu që ato të nimojnë ke ajo bibliografia me thanë, shif si e ka trajtu problemin, shif si e ka dalë, shif si e ka pasat e pjesën pozitive me e dalë. Thonë të Silvio Berlusconi, që është njëna këto mentorët të themi të mi, që nuk është mo, gjithmonë merë e dilin edhe fute në xhep, që ta kesh gjithmonë me ty. Kjo gjoja mu më jep gjithmonë një energji ndryshe, edhe në momentet qik me down, ajo gjoja të jep atë energji me vazhdu, edhe, thëmë tje, një manë shumë me lexu biografinë të këtyne personazhëve. Është shumë e rëndësishme, sidomos kur ajo është pak a shumë në të fushën dhe cilën ti bënë, se ndjenë dhe atë faktin shiko. Dikush tjetër pas ka kaluar në të njëtat, në të njëjtat rrugë që unë jam duke kaluar. Do kalojmë tek një sesion tjetër pyetje që ka të bëjë me faktin nëse ke bër apo nuk e ke bër ndonjë prej konstatimeve që unë do të them në vijim. Edhe para është, kam menduar të hesh dorë nga sipërmarrja. Jo, absolutisht. Asnjë moment tonë të voglin se din ato, do më thënë ato mini dështimet e tua o ato pika që këtë në shiko. Enough is enough, dhe t'i këdhemi të bërit të diçka tjetër se... Jo të ajo nën pesa, po të them, dhe më thënë, momenti ma down që kam pas, edhe e qysi edhe si dështim të vogël, themi, është kur arritip momentit të COVID, të pandemis, kështu që firmat e mija nuk ishin të pregatit më për një gjithë tjo, po si shumë besoj. Edhe në atë moment thash, a, ta kisha prend mu, një konsulensi do të bëjshë në Astana, që më kishin thirë, me një pagë super, atëherë vetëm atë, e që momenti i vetëm që më menova atë gjonë, po nuk zjati shumë. Atëherë u përmund dhe pastaj dhe këtë e përsëri investimeve të tua në sipërmarrja. Sa është mangë marrësi nepotizmi në mënyrën e të zgjedhurit të partnerve me cilën ti bën biznes, apo edhe të personave të cilët ti zgjedh ti kesh në punë? Edhe kur flasim për nepotizmin, jo domosdoshmërisht lidhje familjare, apo edhe lidhje të ngushta miqësore e të tjera të tjerë. Është kjo në të preferuarat e tua apo ti zgjedh të punosh edhe me persona që mund ti kesh? Po, unë nuk e kam problem këtë pjesën. Do të thënë, për mua gjëja më e rëndësishme është që personi që don me punu bashkë me mua të ketë një përgatitje, të jetë përpara, të di edhe çik më shumë se mua. Do të thënë, tjetë ajo plusi që të më japi. Se gjithmonë kolaboracionit midis supermarketit edhe një punojës ose një kolaborator ose një ortak duhet të jetë dara vere. Do të thonë t'jap një gjë që të marr një gjë. Edhe kjo është rritje për të dy, se është rritje profesionale. Kështu që nuk është problem të jetë vllai, të jetë shoku, o të jetë një person i tretë. E drejtë, përderisa është të marrdhënie simbioz, pa. Kjo është e rëndësishme. Tani mendo, ke përballë Mariusin 18 vjeç. Që dojë sugjeroj të bëjë ndryshe nga ky rrugtim, sidomos tani që ti e ke parë se si është rrugtimi jot i jetës profesionale. Çfarë do doje të ndryshoje në rrugtimin tënd? Do të thoshë, shikoj Marius, këtë gjë bëje, këtë mos e bëj. Edi, unë besoj shumë ke këto themi kur je përball një ndarje të rrugës që ndodh shumë herë ke jeta,
Edhe besoj se çdo gjë që kam bërë këtë jetë ime ka pas një sens. E kupton mas? Në i herë, kër e fillon një rrugë, thu, pse e bona këtë gjonë? Po kër arrite, ke gjysma rrugës, thu, ta shte kuptova, se lidhën gjithë ato. Kështu që them, një marju si 18 vjeç, vazhdo me shkollën, vazhdo knaqu në përklabe, se ishe një pjesë e bukur edhe jo, po nuk mund të them të ndroj në i gjokë rruga ime. Edhe pse ka pas pjesë, themi, të jo të mira, po janë ato që na kanë forcuar dhe na kanë bërë me arrit në këtë pikë aktualisht. E shumë vërtet dhe mesazhi që lexoju në përreshta është çdo gjë në kohën e vet. Kur je 18, jo çka 18-ta, pastaj e sigurt që jeta profesionale fillon edhe edhe më mbrapa. Po. Maris, shumë faleminderit për kohën sot. Faleminderit ty. Kishe mesazhe shumë interesante dhe energji shumë pozitive. Faleminderit dhe ju miqë që na ndoqët. Bashkë shihemi të mërkurën e ardhshme në orën 20:30. Nga unë Blerina, natën e mirë. Gjithçka fillon me një ëndër. Të ndërtosh diçka të madhe, duhet të ëndërrosh shumë. Ne e dim sa shumë përpjekje dhe vendosmëri duhet për të qëndruar besnik atyre ëndrave të mëdha. Në ato momente ke nevojë për një dorë që të zgjatë gjithë besimin. Po, ndonjëherë vërtet ke nevojë për ndihmë. Kemi nevojë për njerëz më të mirë të kësaj fushë. Dikë që të nxit të vazhdosh përpara. Dikë që beson në ëndrat dhe idetë tona. Një partneritet që është më shumë se thjesht para. Dhe kjo është ajo që ne synojmë të japim. Kam nevojë për shërbime që të mbrojnë biznesin tim. Sepse agrikultura është çdo ditë edhe më sfiduese. Ne e dim sa rëndësishme është prata. Të qëndrit pranë klientëve tanë. Është thelbi i biznesit tonë. Është pozitive. Ndihesh e vlerësuar. Ne ofrojmë kujdesin e duhur ndaj çdo klienti tonë. Ne duam të jemi zgjedhja e parë dhe e vetme për çdo nevojë të klientëve tanë të ardhmen. Është një staf plot vlera, parime, energjik me dinamizëm. Kjo marrëdhënie sa miqësore edhe e hapur. Të motivon për ta bërë ëndrrën realitet. Jemi këtu për ju me financime të përshtatura për çdo sipërmarrës, fermer dhe familje. Noa, një financë njerëzore.